Jemi rikthyer në studio me një gjarpër. Në fakt jemi rikthyer në një studio jo me një gjarpër, jemi rikthyer në një studion ton me një protagonistë e cilë... një gjarpër. Eksakt, ajo është Anisa, mbiemi është Kostani, thash qartë, Anisa, Anisa ne kemi pas edhe herë të tjera në studio, e kemi pas për fitnessin, por nuk e njihnim këtë pasion të saj për gjarprind dhe ajo vendosi, faleminderit shumë, së bashku me mikun e saj të vinte në studio për të na treguar si më shumë në lidhje me këtë pasion. Prada. Prada. Emrin e ka Prada, po, është mashkull, boa, aktualisht 9 muajsh. 9 muajsh? 9 muajsh, po. Është bebë, do me thënë. Është bebë, është i vogël, ky shkon deri në gjatësin 2.5 metër, pasi është mashkull, ndërsa femrat shkojnë deri në 3.5 metër. Janë më të mëdha femrat e gjatësia? Asa i lezeqëm qika. I kërkojmë disë për gjitha ta që mund të kenë fobi, gjarpri nuk në ngellet hatri që të ndroni tani ekranin, se ne do vazhdojmë bisetën për gjarprinë. Po. Pikërisht. Për momentin është duke ndruar lëkurën dhe prandaj nuk është shumë në terezi, dallohet nga syt, sepse i ka të veshur si me perde dhe ngjyra e lëkurës i është bërë. Po, është në terezi. I është zbehur paksa, sepse ja, që nga qëndrimi. Që do të thot? Që qëndroni i heshtur, do atë hapësirën e vet. Lëviz më shumë. Lëviz më shumë, po. Kërkon atë hapësirën e vet që të vazhdoj procesin e ndrimit të lëkurës. Kështu që do një moment qetësie, por nuk e besoj se bën brenda ditës, duron. Jo, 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 do një javë ose edhe deri në 2 javë mundet, po. Procesi i plotë i ndrimit të lëkurës. Po përpara se të fokusohemi te gjarpri, flasim pak për protagonistën tonë. Po, por është shumë interesant Anisa që ti pas ke një pasion të çuditshëm ndoshta që nuk e shohim shpesh, jo detyrimisht çuditshëm. Çne? Jo vetëm për zvarani, këtu un kam pasion për çdo kafsh, marr kënaqësi nga çdo kafsh dhe i dhuroj dashuri çdo kafshe. Përveç se kafshë dashëse, unë jam edhe aktiviste, ndihmoj kafshët në nevoj, qof me shërbime veterinare, qof me strehim apo me ushqim. Po çne, që e vogël ke që e vogël, që e vogël po. Po, që e vogël kam pasur dashuri. Do ta lësh tek divani, mos rri më rehat ai vet? Nuk ka problem, mund ta vendosim më vonë te divani, për momentin besoj se është më i sigurt këtu te duart e mia. Okej, ndjeti qet aty. Po, më njeh nga aroma. Aha, na tregu pak për... Që mos të lodhe dora e kisha fjallë. Jo, nuk lodhe. Ti okay. Përmonde zvaranikët në këtë ras, neve po diskutojmë për gjarpin, po ke patur në të kaluar në edhe ndoshta gjelesat të tjera, kështu jo të zakonshme? Jo, unë kam vetëm 2 maçok dhe një qen. Edhe një qen. Tani po. Shtoj dhe një tani shtova dhe një gjarpër, pradën, po. Prada, si u shtua gjarpri në jetën tënde? Si e more këtë vendim? Unë gjarprin t'i kam pasur qef gjithmonë. Shkova një ditë tek një pet shop në Korç dhe ai kishte sjell gjarpërin. Në fakt më lajmëroi një mikesh. Shkova atje dhe sa e pash, më pëlqeu, e mora në dorë dhe patë frikë? Jo, jo, nuk është e parë që prek gjarpër. Kam prekur dhe para 7 vitesh në Maqedoni, madje e kam bajtë në qafë, ai ka pas 100 piton. Dhe vendosa që në moment që ta bija. Ky është boa. Ky është boa. Boa. Shikon, konceptin ton, gjarpri përfaqëson një kafsh, ledhë një gjallës në këtë rast helmuese që mund të sjellë shumë pasoja për shëndetin e tjerë e tjerë. Po, ta sqarojmë dhe këtë pjesë. Po, eksakt, të lutem. Boa është një gjarpër për jo helmues. Boa nuk prodhon helm, dhe dhëmbët nuk ja kam hequr, sepse kam pasur dhe pyetje të tilla, sepse përveç se nuk përbën rrezik, me anë të dhëmbëve, ai ndihmon veten për të ushqyer. Nuk e kafshon pren, pren e mbyt, por me dhëmbët i ka të kthyer, dhe kap dhe duke e thithur për brenda. Pra, është sikur të ishin duart e tij, domethënë. Për ta tërhequr. Po, për ta tërhequr. Dhe kështu që do ta pengonte nëse do t'ia ishte. Po, do pengonte, por kurse si nuk mund ta dëmtoj një. Shikon, nga ta shohësh një gjarpër, edhe ta mbash për një foto apo për një eksperiencë, në ta marrësh në shtëpi edhe të kujdesesh për të, besoj se duhet të ketë qenë një vendim që ka kërkuar një lloj kohe. Gjarpri është shumë lehtësisht i menaxhueshëm. Gjarpri ka vivariumin e vet, qëndron atje, ka lagështinë e tij, ka temperaturën e vet, ka ardhur nga Kolumbia, kështu që kërkon një temperaturë nga 24 deri në 30. Në Kolumbinë në Shqipëri kemi marrëdhënie shumë të mira. Po, për gjëra të tjera se mos ta harrojmë që kemi edhe pak shefe policie. Anisa, je rahat aty? Po, jam shumë rahat. Ti vëm jashtiqet nga pas, se më duket sikur je në tension. Jo, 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 okay. Jam shumë në rregull. Kishe lexuar për gjarprin, ishte dëshira jote ta merri një gjarpër ta mbaje në shtëpi apo shkove në Korç rend dashurime? Jo, ishte tërësisht dëshira ime. Kam dashur dhe më përpara të marr, por nuk më zhmbushur mendja me gjarprin që kam parë nëpër dyqanet e kafshëve. Ndërsa ky ishte dashurime shkim parë. Çfarë sa muaj ishte në momentin që takove për herë të parë? Kam 2 muaj që e kam marr, kështu që ka qenë diku 7 muaj.
Ju deshkoj që të ambientoj me aromën tënde, me të përshtate me ty? Përderisa nuk më ka sulmuar asnjëherë, mendoj se nuk jesh dashur ko. Nuk jesh dashur ko. Në rastin konkret, është Albin? Albin. Është Albin? Albin Boa, po, ose Retail Boa. Po, që diferencion nga si motra e vet në ngjyra, apo jo? Me thënë, është i bardh, gati në gold, ndërkoj që gjarprind e tjerë janë pak më në kaf në të zez? Po, një jeshil, shumë. Që dashurove edhe pak me estetikën e ti? Po, po. Çfarë do të thotë të kesh një gjarpër në shpirt? Cilat janë elementet që ndoshta kanë ndryshuar në jetën tënde që kur ka ardhur në jetë? Prada, thamë, po? Prada. Prada, po. Nuk kanë ndryshuar absolutisht asgjë, thjesht i shtuar estetika shtëpis, sepse vivariumin e vetë ka të bukur, ka guvën e vetë që qëndron atje brënda. Kur është i lirshëm, në çfarë lloj shpejtësie maksimale lëviz? E kam lëshuar shumë pak herë në tokë dhe nuk ka lëvizur shpejt. Ka lëvizur shumë avar? Jo, ka lëvizur me nga dalë. Mbase donte të ambientoj me ambientin, të anuhaste, që të kryon të teritorin e vetë sigur për të lëvizur më shpejt, nuk e kam të informacion. Si kujdesesh për të? Cili është kujdesi që ti i kushton Pradës? Prada duhet vetëm gjysmore në ditë të dalë nga vivariumi vetë. Të dalë totalisht nga vivariumi? Po, që ta mbaj në dorë, ose ta lëshoj në një ambient të hapur. Për shkak se duhet lëvizi, që ka të nevojshme lëvizin apo njohjen e territorit? Jo, e kam të nevojshme unë që të kaloj pa kohë me të. A, e kuptova. Po, ai u shihet një herë në javë, me minë, sigurisht që minë t'ja jap të ngrirë, dhe ka metabolizmin shumë të ngadalt. Gjithsesi dhe ne hampula, po jo. Dhe ne të ngrira. Jam e bindur, Anisa, që shumë njerëz kanë thënë, shumë. Po, ke paragjykime nga miqtë, nga shoqet, shokët? Atëre, paragjykimet po i ndaj në dy grupe. Të rrethit tim të ngushtë, që paragjykimet kanë qenë zero, mbase duke më njohur dhe karakterin tim. Dhe nga personat të cilët nuk më njohin, më kanë parë thjesht nëpërmjet ekranit. Paragjykimet kanë qenë të frikshme, madje gati deri në ofenduese. Për zgjedhjen tënde? Për zgjedhjen time, po, mendojnë sepse përbën një rrezik shumë të madh nga mitologjitë e vjetra. Disa madje thonë që gjarpri nuk është kafsh. Gjarpri sigurisht që është kafsh sepse bën pjesë në grupin e zvaranikëve dhe zvaranikët janë i klasifikimi kafshëve. Duhet t'ja u jap këtë informacion, sepse ti jetosh në ditët e sotme dhe mos të dish klasifikimin e kafshëve. Bën vezë si pulat? Bën vezë, po. Po bën vezë si pulat, e çuditshme. Po shumohet me anë të vezëve. Dhe tani unë do të bëj një pyetje pak më personale. Prindrit, shoku, shoqja kur vinë në shtëpi, janë të stepur, kanë frikë? Prindrit e mi e kanë ditur dëshirën që kanë pasur unë për të marrë një gjarpër. Dhe nuk ma kanë ndaluar. Gjushi i mi adhuron gjarpërind. Po, është një fan si tyre, po. Unë në shtëpi këtu jetoj me vllajin. Vllai fillimisht e ka pasur pak frikë, e pëlqente, por e kishte frikë. Por u mësua shumë shpejt me të dhe ai. Pasi e pa që nuk përbënte rrezik. Tani unë jam ignorant, pa nuk. Mendoj që e përjetojnë frikën e njerëzve. Thuhet që e ndjejnë. Gjarprind. Nuk besoj se e ndjejnë. Jo, nuk besoj se e ndjejnë sepse gjarprind janë shumë siç janë të akullt jashtë ashtu janë edhe brenda, nuk shprehin emocione, veprojnë vetëm me instinkte. A ti the që të ngjan ty? Më ngjan pak. Më ngjan pak. Edhe nga pamja më ngjan, po edhe unë emocione jam pak e akullt. Dhe fakti që nuk sulmon asnjëherë në rast se nuk ndjehet i kërcënuar. Ktu e kisha më tepër faktin që më ngjan mua. E mbajm pak në plan afër regjia gjarprin, sepse kam shumë kuriozitet. Jo, mund të rishej qetë, se na ndihmon regjia me kamerën, ta kemi vazhdimisht në plan, se jam e bindur që i gjithë publiku ka kuriozitet tani ta shohë më nga afër. Pyetja ime është, a nuk e pat në asnjë moment frikën për absurde, se tani ne nëpër filma i kemi parë këto skena, që të zgjohesh nga gjumi dhe të gjesh gjarprin mbi vete, për shkak se është duke të sulmuar, domethënë këto gjërat panikoze që krijohen ndoshta nga filmat. Jo, absolutisht jo. Panik mund të krijojë edhe një qeni tërbuar në shtëpi. Si ja ke bërë vaksinën e tërbimit, u tërbuar dhe të hëngri. Kështu që mendoj se... Sa thjesht ta zbërthem pyetjen, në? Po, mund të ndodhe nga macja. Macja më ka gricur, më ka bërë copë. Si ka raportin macja me gjarpërin? Keq. Se? Sepse macja, macet e mija, çdo gjë që lëviz duan ta gjuajnë. O, zot. Po. I shkreti gjarpër. Dhe i kam ndarë, gjarpërin e mbaj në salon, macet i mbaj në dhomën e vetë, në dhomën e vetë. Pas e kufizuar. Po. Macet janë dhe teritoriale, e ndjejnë si shumë në teritoriale. Po, macet janë teritoriale, po, sigurisht. Kërkon një hapsirë shumë të madhe, se shumë që gjithës e si është i gjatë, sa i gjatë është?
duhet jetë diku 1 metër, nga që është i holl për momentin. Po, tani për momentin e do më të vogël hapësirën. Kur të rritet sigurisht që do ja ndroj vivariumin, do i marr një hapësirë më të madhe. A të kufizon kjo edhe për, nuk e di, për një udhëtim, për një nuk e di, një dalje më shumë ditorshe, fakti që ke një gjarpër për të kujdesesh. Jo, absolutisht, absolutisht. Gjarpri qëndron në vendin e vet, ai madje i pëlqen të qëndroj vetëm, sepse kështu është natyra e gjarprit. Dhe nuk më pengon as pak. Më tepër më pengojnë macet, sepse duhet të lë një person që t'i ushqej ditë për ditë, sesa gjarpri që kërkon vetëm vëmendje një herë në javë. Në shtëpi, një muaj mund të largohesh, se ka çata haj gjarpri. Ishte batut kjo. Nëse i lë të lirë. Sa ushqim konsumon për gjatë, nuk e di se si. Për gjatë një muaj? Një muaj. 4000. Gjithë e gjithë? Një në javë. Një në javë, nuk konsumojnë ushqim. 1000 në javë, po e kanë metabolizmin shumë të ngadalt. Wow, se dia. Dhe... Ka dhe ekonomik? Është ekonomik në vazhdimësi. Se në fillim... Kushton? Sa ka kushtuar, nëse mund ta themi, ose sa kushtojnë pak a shumë le të themi, sepse për qenë, për mace, dim që variojnë nga, po themi, 100, 200, dhe shumë gabim që i blenin, në fakt se duhet i shpëtoni... Pa, është më mirë të adoptojnë. Është më mirë të adoptojnë një kafsh. Po, venë edhe në 5.000, 10.000, por gjithse si ka edhe 800, po themi, ka edhe kurtua tira, se ekstreme pastaj. Ta variojnë nga 250 deri në 1000 euro, besoj. Deri në 1000 euro. Po, ata që kanë gene shumë të veçanta. A ka njerëz të tjerë të cilët në Shqipëri janë të apasionuar me gjarprinjt dhe keni krijuar ndoshta një komunitet, komunikoni me ta, ku i merr informacionet bazike për të? Atëherë unë jam në kontakt të vazhdueshëm me informacionet në internet, lexoj shumë atje dhe sigurisht dhe me zotrin ku e bleva gjarprin. Ai ka shumë informacion, ka dhe shumë dashuri për zvaranikët. Ke njohur të tjerë? Të cilët i kanë në banesat e tyre gjerprind? Deri tani jo. Nuk kam njohur personalisht. Albinako ka qenë një nga më të famshmit në Shqipëri. E kam dëgjuar, po, e kam dëgjuar. Albinako ka gjuar, nëse nuk gaboj dhe ai. Por nuk e kisha informacionin të sigurt. Dhe ka shumë të madh, po. Po. Dhe kjo ashtu do bëhet, ima. Sa jetojnë? Këta jetojnë 20 vjet. 20 vjet. 20. U çbëre moj vajz 20 vjet tani me gjare. Sa tani Ariola për ta për sa i gjatë shkon? Maksimalisht 2 metra. Maksimalisht 2 metra gjysmë sepse është mashkull. Femra shkon edhe 1 metër më tepër. Edhe 1 metër më tepër femra. Po. Tani jemi në sekondat e fundit. Biseda ishte shumë e bukur, sollëm një diçka sollëm diçka ndryshe në programin ton. Tani Ariola do ta mbylli me ty që mban gjarprin? E ke këtë kurajo? S'mjef erën. Mund të ulesh aty afër të paktën? Me je ferën, po unë do ulem për kuriozitetin tim, ndoshta edhe vetëm për ta parë nga afër. Mund të fillosh ta prekësh pak? Si është ndjesia? Ose unë arriti shoh frymarrjen Arion. Po. Po bukurosh. Dhe kështu do ta mbyllim këtë program. Me një bukurosh, me një bukurosh. Me një bukurosh do ta mbyllim këtë program, shumë interesant për mua se si eksperiencë është hera e parë që un po shoh një gjarpër nga afër. Faleminderit që keni qenë me ne Arion, do të shihemi nesër, jo? Absolutisht, jo nesër, dashur miq, edhe ne kemi një jetë. Falenderoj të ftuarën tonë që na i solli live krijesën e saj, dashurinë e saj të re, dhe ne do të takohemi të hënën në orën 7. Ndërkohë ne njohjen me gjarprin do ta bëjmë edhe kështu off camera për te kamerave. Ciao ciao, takohemi të hënën. Ciao, Prada. Ciao.